Olta Gjari, lambrëmin e djeshme shtëpin më të famshën në Shqipëri. Ky vendim nuk u prit mirë as nga produksioni, as nga banorët të cilët u trishtuan me daljen e saj. Arsyeja pse Olta mori një vendim të tillë ishte i biri dhe malli që ndjente për të. Të biri një sonën brenda shtëpisë që ta takonte, por ai nuk i afrua dhe nuk e mbante mend të ëmën. Ky moment ishte dhe vendimtari për largimin e saj. Të gjithë banorët e tjerë u dukën mjaft të prekur nga ky takim. Bashkë me ikjen e Oltës, iku dhe një pjesë e mirë e shtëpisë.